Përshëndetje, përshëndetje miq, mirë se po takohemi edhe në këtë të shtunë si gjithmonë me materiale e surpriza të ndryshme. Si çdo fillim, si që jeni mësu tashmë edhe si që është bërë traditë, ne do të ndjekim një përmbledhje të emisionit e kaluar, pastaj do të rikthehemi këtu në studio për të vazhduar rrjedhën e emisionit të sotëm. Qëndroni me ne. Të ndjeki edhe kursin e volejbolit. Shorina, e kemi një befasit vogël për ty. Që kanë qovë së në tëmë që ti janë tore e këti klubi prej sotit? Në të shka e pa përshkryshme për mu. Veçanarisht për mu, u konë shumë e vlerë, edhe mund të them që është një pjesë shumë e madhe në zemra ti. Atëherë shikus, tani është koha të ndjeki materialin e partë të përgaditur nga Learta, ju do të njoftoheni me Brendonën dhe dëshirat e saj. Për më shumë të ndjekim së bashku. Në prezentu pak edhe me në full për vetën, qëfar në zonë se je, qëfar onë traki, qëka do? Për shëndetju, në qëfar në përëndu në aldi ju, jam 11 vjeqë, jam një zonë të shumë e mirë, dhe unë i kanë dy dëshira, dëshira i me për të abutoj librin të më të parë, dhe dyta të kanë një rikitarë. Dhe me thonë, ki dëshirë me të putu librit. Qëka për në bëjnë librit? Të shkru në poezi ma shumë? Po, poezi ma shumë sasi. Sa poezi ki? 35. Qëpar në zonë se jeti? Jam në zonë shumë e mirë. Në zonë shumë? Shumë. Qëka ki hobi? Na full pak për vetën tane, sëmë së në shkollë, me qëka mejrë që kur shkën shpinë ku unë e lirë, qëka do? Ojnë në shkollë mësoj shumë dhe kur vinë shbe, kur t'i kryjt dhe t'yra të krejt, filloj me letut dhe pastaj filloj me shumë poezi. Tregona pak që shkallon në shkollë? Shkullë t'kallej shumë mirë, mësë shumë gjërat treja që nuk i kësha dikë më parë, kam shëqërin dhe kam shumë gjërat të tjera dhe shkullë ashtë në me vjerë për mua, është një thesor. E përmende shëqërin, trego ma, a ki shoqe shumë? Po, kam, po e kam një më të përçantë. Kështë është ajo? Tuona mjekë. Trego na pak sa e lidhë ti me shoqen tëne? Jam shumë e letë dhe kam shuqe që njëmë dhe djallë dhe jam shumë e ljumëtur që kam shuqe dhe që e këmë gjithë atë shuqe për të rritëm. A bëni ashtu aktivitete bashkë, mësëni bashkë, dilni bashkë? Po, dojni bashkë, mësujna bashkë, bëjnë aktivitete të ndryshme ose bashkë, mërë nam janë do kohës njënë tjetërës bashkë me bëshë mësënë të ndryshme. A ndimon ajo me detyra? Po, bëshme shumë nasoj, sa ajo në klasë në 5, njëm gjështë. Me thonë ajo ko ka një vjetë ma e vogëllë se të? Po, një vjetë një e vogëllë se ona. Regona pak ti për veti, kush ndimon ty? Ma shumë mami, babi, përmësime, dhe tyra, a i bon krejta? Njëherë ku te në klasë në drejtën, pat një mu mami me babi, por pas të ajo këm fillua dhe vetë një mësu. Regona ti tash, a i ma lëtë me mami na me babi? Me dëtë, po pak ma shumë e mami. Pse? Se di qysh mami e më kuptëm për shumë sene dhe normal gjenia që kina përbashkë të kuptëm mami një anë atë kjetërën dhe më përkra dhe të ku jam një përshkot mami të dhe fajnë dërëj shumë që e kam një mami tjilë, mami të duhe. Bravo zemër, e për babin t'i qka? Babi është edhe babin e kam shumë t'i mirë, është shumë i kujdeshëm për mu edhe e du shumë edhe ato.
Ma përmene ma herët që është një person që te e donë shumë. Nëse zgaboj ke djali i tezës? Po, e du shumë. Edhe du me përshëndejt shumë edhe sot e ka një fitja. Sot e ka një fitja. A kina i orim diçka që do një auru di fitja? Po, orim e di fitja festopës edhe shumë të tjera të du mas shumë të mbot. Te zamër nuk i motër vla, po? Jo. A ma e konsideron djalin e tezës si po? Po, e du shumë edhe konsideraj si po. E më tregove që nashta keni dëshira shtu nga një kongë bashkë, tregome cila është konga jo të preferume. Është një kongë që t'ju një djoli të jesës, dhe me to një pëlqen shumë, dhe mund pëlqen që ajo shumë, është nuk i vogël, në që e ka kënë nga nukëse. Nuk i vogël. E konga jo të preferume? Konga e me preferume është... A më dëgjën ashtu shumë? Dëgjën shumë nuk më më vetu se e ka këtë kongë, po jë më pëlqen krejtë, kështu ma shumë popullore. Tregove që ki dëshirë shumë e pas një gitarë. Pse? Sepse mu më pëlqen shumë instrumente muzikore dhe gitarë, sa që moj mi ditë shumë njërë, po më pëlqen shumë e pas në shpe dhe me mësu që shtë më kohë një lirë mi andodhë aty në vë dhe ka njerë dhe pas dhipa. Për shembul, atë kishë pëlqen a instrument tjetër përveç gitarës, a e ki të preferume? E kam preferume. Edhe me shku poezi. A mund është më nga tregu pak për poezit e tua, një poezi ma të preferumen, për shambull? Poezi ma të preferumen është Adheo e të gjitha më pëlqenë, sepse i kom kryuar me dje, po është më pëlqenë dhe një hëna, më pëlqenë shumë. Cilën po ki dëshirë bashkë me nga letëzu, ose recitu? Hëna, më pëlqenë më shumë. Po ki zemë. Hëna, ke një mikë shumë besnik, është djelë që të vëtja dritë. Je shumë e bukur e zbukura natën, me ty flasë për gjdo gëzem e për gjdo gjë, ti edhe pse nuk ma këten me dëgjën, kur të shikoj ty zamra me gëzohet, tje gjëja me rëndësishme dhe me kuptueshme, uje të shoqirojnë, tjelë në natën ti e zbukuran, kur je gjë shumë unika, e shumë e vlerë gjë me që ki vlerë ma shumë të njerëzimit ti. E tregom në atash sa poezi ki krejt bashkë? 35. Tregom prej cilës mosh të fillum me shkru poezi? Pi moshën 9 vjeqare. Dhe me thonë prej në moshës 9 vjeqare, 35 poezi ki shkru dhe rejtane. Kur kam qenë tek emisionet i tjera i kom pas dhe 20, por tani që kom pas dhe 30 përshem, ku më nuftë edhe me shumë më shumë poezia dhe plus më familjore dhe që më kanë thonë pjollë të mira, më kanë shumë motiv dhe këta i kom fillu më shumë më shumë poezia dhe dhe i tash ku më arrit 35 poezi për 20. Dhe me thonë familja është motive që të vazhdo me shkru poezi? Po është edhe pak shoqëria. Edhe shoqëriat për krahin? Edhe është shumë mirë mi bësë njerës që i dënë, zë bërëm shoqërinë e kam edhe ata kradjat, po është edhe familjen, edhe mirë me pësë përkërën e ty në dy që shkëno që nga kur mi ledzojnë poezit, u më njapim motem, nga njëherë dhe me shoqën e ngushë shumë poezit edhe me të. Bash me tuanën, apo? Po, tuanën, dhe du me përshëndit qëmë. A ka dëshira jo me konë person publikësit e? Po, nuk di, ti beste këmë vetë kërë, po bestoj që ju. Dhe te kalzove që e kia është shumë dëshirë të madhe, mu bu një vajze famshme, moderatore, aktore. Po shumë. Edhe du shumë një aktor edhe kësha do shumë e përshëndit është nëse Rafuna edhe më pëlqen shumë seriali ti edhe shumë kësha dhe posë dëshirë që me qimë pjese ati ti seriali. Nëse nëse Rafuna e kishë pakit intervist, që a kishë pas dëshirë diçka me përshëndit? Edhe kësha dëshë më në thonë, je aktori më i mirë në Kosovë dhe avlin të me qenë një mbrati Kosovë, si që shë ke bo dhe një serial. Arim dirit zamër, do me thonë kina mja për cilë këtë mesaj edhe shpresojna që a i ka me pakit mesaj edhe ka me tu për... Shumë kam dëshirë me po qëtë mesaj. Regona pak e përmeni që ki dëshire dhe moderatore. Nëse tu kishë jepë mundësia me bu një emision të ardhën, qëfar ideje kështë pas? Unë e kështë pas dëshirë me a realizu dëshira si brenda në vjës, pëse du shumë qatë moderatore, kam dhe moderatore të tjera, po ato e kam atë veçanë dhe duat të bëj një, në të ardhën duat të bëj një emision të tjilë si të brendës. Dhe me thonë mi aplusu dëshirat fëmive. Po, sepse një vje shumë me mirë, gëzëm në zemrat të vogëla, që ka një gëzëm shumë të madhë në zemrën në tyre. Ok, bukuroshe, faleminderit shumë për këtë intervjist, shumë interesante dhe që nga tregove shumë sene për vetën tane. Tash e kom një befasi për ty, po nuk kom e tregu qka është, kena me po bashkë. Opa. A i emocionume? Po, shumë.
Hajde, shkojna bashkë dhe zbulojmë. Hajde, zemën. Tash, për momentin, unë e tash që kina me ta plëcu një dëshirë. A është të ta përmendja pak qka është? Jo, s'jam të ditë. A po do me të regu? Do me thonë sëtë, kina me ta botu librin ta. Faleminderit shumë, jam shumë e lumtur. Faleminderit shumë. Stani. Hajde. Tash kina me vazhdu dhe me ja u të regu njerëzve poezite tua. Okej. Okay. A je emocionume që ka më të botu libri jëtë i parë? Po shumë, ja. A ki me vazhdu halo me shkrujt edhe poezit tjera? Po, ka me vazhdu gjithë. Okej, okay. Vazhdojmë. Tu jena të kështë të pshkronja Lena. Këta kam vendosë që me ta bo andrën të anë e realitet. Faleminderit për krejtëve. A ki ditë shka një përshëndetje për gjithë? Faleminderit që keni me punu për librin tanë që ma botua dhe me realizu të qiren ta matë mobe. Të jeni e lumëtën edhe në shtëpin tonë botu se do të keni pak një përkrafje. Faleminderit. Një për të dhe shëndet. Pari, po du mjë falenderu edhe vetë që e keni bot mëndshme andrën e 11 vjeqare me u realizu edhe shpresoj që kësë sukses në këtë mosh ka shtrej, ka me i prit të njëtën. Ne i dëshrojmë sukses për moshën që ka falenderojmë që dëmë gjuhën dhe kulturën e vetë dhe do të na jep një libër të shofëm mendimet e saj. I dëshrojmë shumë suksese. Faleminderit. A keni ndonjë përshëndetje ose diçka? Pa. Ma di që është për një vogluse, talente që përshifet, është për ne një knatësi, sepse prej saj pritet diçka pa dyshim, edhe prej atyre që ledzojnë, edhe prej atyre që kryojnë, e lemoni 11 vjeqare, kështë që e përgëzojnë, e për librin, ne po e garantojnë, po e sigurojnë se librin dhe del bukur, dhe del ashtë si e keshijen ti vetë, edhe dhe ta punosh me knatësia të me dizajnerën të Lauren, kështu që gjithë shka do shkojnë regull, edhe ma herët e pita sa faqe ka libri. Sa poezi ke shute? 35. I bërë edhe një 10 poezi që ti fitojmë 48 faqe, që ta kemi të aman libri komplet, sepse ne na thonë atat bibliotekës se duhet s'paku ti ketë 48 faqe. Do t'ja e maksimumet dhe do t'i bëj këtu 5 minuta. Si për një është të kështu në subshkojnë tonë? Shumë e ljuntër dhe jam shumë njërë që për më realizot ondra ma e madhe njëtë. O, ljumë. Për në moshën që ke, shumë, të këzaj se dëshirojnë të ardhmen. Tash po vazhdojmë besoj edhe me procedura tjera për me shtyp librit së bashko. Pa dëshim, dera është e hapne në gjdo kohë. Do të prej 8 me gjest, deri në 4 pas dit e kësaj dhe jem. Qka dhe që ka di shka, na informon. Edhe besoj më rana jave, do të kesh një përëndor. Falimin dhe në të shumë, dam shumë e ljumë tërë. Me këtë ras, për shfrytëzoj me falimderu dhe autorën Flora Pici për këtë burat, ka zë bukër, falimderit shumë. Faleminderit pesaj. Shtetë që urim edhe Flores, urim edhe juve për këtë punë, për këtë humanizem që e keni marrë, nëse e kuptova bëtë fjallë edhe për një humanizem të saja, po. Shtetë që të ljumë, përgëzojmë edhe njëherë. Faleminderit. Urim e pra të gjithve. Mja bo dëshirën realitet të pëndonës, e cila ka qenë dhe më thonë me apri një gitarë. Edhe, si që për shumë, të pas ka gitarë shumë kukja, po përsi që të t'i përqenë ma shumë kjerë gitarë.
Pas këti materiali kaq të bukur, tani ne u rikthyem në studio, ku bashkë me mua këtu është Brendona, së bashku me nanën e saj. Mirë se erdhët. Faleminderit. Është kënaqësi që ju kam këtu në studio bashkë. Faleminderit edhe ti shumë. Brendona, unë të kom thonë që me ardhë me dikën që e ki më për zemër, ti e ke përgjedh mamin. Je shumë e lidhë me mamin? Po, e kam mamin piktëm, të kam kërë adjatë, dhe jam ma shumë e lidhë me to sa me gjithë të kanë. Ma shumë e lidhë me mamin, sa me babin, a? Po. Emrin Brendona? Po, Brendona. Shumë pak po dalon prej meja. Po, vesh shrujnjën u dhe nëse mësë me paskon që atë shrujnë nga Brenda. Që pas emrin Brenda, një e cionë. Në fakt, vlojim e ko emrin Brendon. Edhe kështu që një farafërsi e pëndjej me ty tashtë. Këto në studio, po edhe prej momentit që më keshë nu, emrin kalon shumë për shtypje. Me qenë se kam jarë, si jo në tregova, ha? Po. Mirë se keni ardhë dhe njerë. Brendona po të regon që është shumë e lidhën me ty. Qëka ju bënë ka të shumë të lidhura me njëra tjetërën? Do është ta që kalojnë ako mos shumë të së bashku dhe është fëmija i vetëm në shpi. Unë në krejtë kojnë e kalej me vajzën time dhe gjithë shka kina. Në kam ju vetëm vajzë që kam, për kam edhe shoqë edhe gjithë shka njëtë. Sa vjeqë është Brendona? 11. 11. Do me thonë ta që është në kohën ku ju mund të shprerni, po thuj se shumë qka me vajtë. Gjithë shka i kina, asë një sekret me zveti nuk kina në. Ina gjithë shka të hapur. Une ta konsideroj se me pas shoqen më të miren. Sa bukur. E ke vetëm këtë vajtë? Vetëm këta e kam. Nuk keni fëmi tjetër? Jo. Do me thonë, qenë ke hasrat në familja? Po, po. A i kanë gjithë sytë nga te Brendona? Po. Edhe babi, edhe mami, me ka një tanje? Unë, mami, babin e kam jashtë vendit. A babin e ki? U jashtë vendit që një kohë. Që sa kohë është babi jashtë vendit? Që... 3 vite është jashtë vendit. 3 vite, po. Ku është? Ta është u shku në Gjermani. Ta është edhe në kismet do të shkujmë atje. Po, mirë. Do me thonë pas kam betur vetëm pak kohë që... që të bëhe një pjesë e babit ati, dhe që ndodhët aja, apo jo? Po. A të ka marrë mali për babin? Po, më ka marrë mali nërmaj, po apetësia pet, është të edhe këfulli me të ka njerë, nuk e një edhe shumë më mjësën e tina, se një këfulli më sartë kimi këllirë. E sa shpesh vjen babi këto? Vjen, së përshamull, për fejstat të ndryshme, vjen shpesh. Sartë ka pushim, do shta 2-3 ditë mi dollë pushim, a i vje në vizita njëve. Janë shumë shpesh. Që nuk e një dhe shumë në gjithë një. Sa herë në vetë vjenë? Nuk më në mas me thonë sa herë në vetë vjenë. Shumë shpesh vjenë. Nështë ta 5-6 herë, nështë ta dhe ma shumë. O, sa bukur, do me thonë shumë shpesh vjenë. Po, për që ata nuk e një dhe shumë në gjithë. Po, në faktun me ndova që ti e takën shumë rallë, edhe për këtë arsye je shumë e lidhë me mamin. Por në fakt, babi po vika shumë shpesh edhe s'pas ka arsye me qenë më pak e lidhur me babin, a? Po. E babin e du normal edhe me to jam i lidhur, është një shumë i mirë, e du shumë, po ashtu edhe me mamin jam shumë i lidhur, por pak më shumë jam e lidhur me mamin, se e gjeni në njëjtë më kupto për gjësën, këtu ku jam jam për shkallët mamit, mamin ka shty që me orë dhe i qitë rukë edhe ka më shty gjithë me shku edhe të i moje suksesit. Ti më të regove, kur më ke shënu në fakt, më ke të regu për dëshirat e tu. Po, po. Më të rego që shë jenë dje bashkë me Leartë në teren, ha? Jam dje shumë mirë, është vojtë shumë mirë dhe kësha do shumë përshëndit të dua. është shumë që ke mirë dhe du shumë. Me të vërtit është një shumë pozitiv dhe dëshirat, ku më nuk që me ty kam i bo, me të vërtit, 50% kam qenë me të, 50% me ty, po ma shumë komendu që kam qenë me ty, por edhe me Leartën jam kënoqë, unë kanë që atë të kështëpja butu se për me butu librin, por unë ka thonë a njërë që do të një pas 4-38 po e zdi, unë kam pas 35. Dhe pas taj, kur jam shku në shtëpja, motivu shumë dhe këm shumë 50 po e zdi, kam arë dhe një 50. Do me thoni, këshë nu 15 po e zdi, ka qëpejtë? Po, a e plesë të gjitha i kam pëllqy të gjitha, kërë i kam ledzu. Ka të shpejt, përsa ko, sa ko është dhe është vajzës? Vesh një orë i ka se nuk krej që të poezi. Vetëm një orë? Vetëm një orë. Në kje e ka një të ndoshtë anë me në gjithë qëhet,
i vjen një poezi diçka dhe ullet e shena. I thamë që, jo mam, lem njërë të shenej qitë poezi, e shena poezi, tani, në qëhet, që të ka kje, një diçka u i vje qëtë për gjatë dhe ullet e shenen. Nuk e nuk është kur do me shënu diçka, i largoj me telefon me krejt, është një libër e marrë me vete që më pëlqen shumë. Edhe pas e filloj me lexu, edhe te një telefon dyshmë let më shënu dikush më të marr pin spirin, kështu që nuk e lej askont. Vetëm me ribatum në dhomë dhe shuaj poezi, dhe kështu më vjen motivimi. Do me thonë vetë veti jo, ose po. Duke lexuar të vjen motivi po, për me. Po. Shënu 15 poezi për një orë. Po. Do me thonë, janë kogjë shumë. Po që shumë në ka... Unë po habitem. Jo, në ka që ditë se unë kështë të familja ime dhe atë të për ato kjo atë shumë nuk jo pritke dhe u huli ka shenu të gjitha dhe delke, dhe ke qik, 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 po prit po shopak nuk e shkosh që e ndalë, vetëm të i shenu. Për të të një stan, normal me pun e banë. Po e vërtit, por 15 me gjithat janë shumë. Qka të shtu jo? Dëshira madhe që po të dje, po, a e gëzu shumë? Po, e kam shumë, e kam ondër ma të modhe një që shka bëj për ta. Për do shumë, da? Po, shumë kanë që me bëz një gjithë për ta me në Dhe pa. Që shumë djeve dje që bashkë me lartën, të realizu dëshira? Po, vishu në vetë që lartën, qëfar është, ma bëj kësë surprizë, da një kur, unë jam pak kurështore, dhe pas të kur i nashkun, ma pa në bëmë bëllë dhe vishë pak sytë, edhe një këmë bëllë, pas të në shku ka fërë në shtëpim bëtuese, dhe pas të i ardhë dhe kemi fillu gjerimet, dhe kemi shku direkt të shtëpia bëtuese, më ka pytë zëtëria, sa poezi ki, e kështu më tregu, ka të regu dhe për dizajnirën që më të ma, po më realizu librin, edhe tani që shtëmë. Kemi bënë. A më janë tjetë shumë mirë, se është vajzë shumë e moralshme dhe talentume. Sa fjallë të mira, po ke. Mirë, po, të rega me emocionet e tua. Që që përjetove? Nuk e di, më do ke kejtë si më parola, që shumë mirë jam ndje i të emocionet, që së po më i përshkëru me pjallë, edhe më jam këndje shumë e lumë tërë. Edhe shpresoj që këtu emocionet me përjetu, ka dhe shpresë të që shumë ka më ndje shumë mirë. Edhe unë fondina shumë mirë që bashkë me lartën kemi arrit me ta realizu një dëshirë tonën, e që është shumë e mirë në fakt tash po bosh me një libër që ka herë ke dashtë, apo jo. Të mbetemi të 15 poezi që i këshënu dje. Apo në aledzon do njërën për i tyra? Në rejkull. Hajde. E kom dediku katër stinjave, pra në vera, cëllën po do me të aledzu? Cëllën ti me ndonë që është me arsyshme? Vera, më pëlqen pak më shumë. Hajde, në rregull. Edhe pse më gjesht e kam dikinje, po vera më pëlqen më shumë. Në rregull. Vera, ki shumë vop, por edhe pse të keti më lumë të ramë, pëshimet vërore me dashuri i shijaj. Shkoj në deti dhe luaj, ah, vere, doshë sa bukurje me knaqësi me knaqësi e pushime vetëm të sjell. Knaqësi në pushime vetëm të sjell. Mirë, edhe një tjetër. Më tregove që keni dedikuar edhe këtij emisionin një poezi apo jo? Po. Hajde ta dëgjojmë. Më ka pëlqyer shumë se emisioni dhe këmta shumë ja këtë dedikim një. Brenda dëshira, një vajzë ëndër që i fletën dëshirat është brenda në bio, e bukur pozitive, doshtë dhe kreative. Emisioni sa i bukur, i mirë pletëtën gjithë dëshirë të fëmijeve. O, sa bukur e pas ke shënu, moj Brendona, faliminderit. Edhe nëse e bëtoj librin, kam më talë dhuru një të. Edhe one me gjithë qafë, kom i ledzu të gjitha poezit e tua. Faliminderit shumë. Faliminderit. Mirë, më tregoni se sa ja realizoni jo vajzës dëshirat? Mundoj gjithmonë me realizu si çdo nën, që është kena dëshirë. Me librin kena, e kum pas plan edhe librin verës mi ja realizu, po kje ka pas qef ma shumë të ti me orë me realizu, se nën është asë i prejnë mi ja realizu, edhe nuk ja kum prish dëshirën vajzës edhe kum latë të kjo. Se në verës e kum pas planin me orë në pushime edhe mi ja realizu librin. Sa planifikon jo tash me shku? Po, tash kina. Edhe sa ku kam bitur për me shku jo në Gjermania? Në mars, kismet jena ani. Në mars, do me thonë edhe shumë pak. Pak, shumë pak, po tash vojza e ka shtu edhe këna shtu për një ku, pa caktun edhe biletat e kriti kina, hatri vojza dhe isa ti realizat që të plane që a i ka. Po se unë përgjën shumë si emision edhe kompo që të plane. Pa plane ki, mojte.
Ka shumë plana, edhe shumë dëshira. Kam dëshirë shumë me qenë moderatore si tem, me pos një emision temin, edhe kështu me pos qështë mja realizu dëshira fëmijëve, mi gëzu, edhe pos taj kam dëshirë me qenë edhe aktore, më pëlqen një serial që shumë, është që kështë shpia, më pëlqen shumë, pra nëse Rafuna, kështu si që shëllun rolin e vetë, edhe normal moderatore, aktore, këngëtore, avokate dhe shkrimtore, me vazhdu gjithë. Osa shumë profesione, po të pëlqej kanë mojë, është e pa mundur të gjitha? Po nëse... Mjëk. Po nëse du... Edhe si cila dalon nga njëra tjetra? Po. Avokate the, moderatore, aktore... Këtë mësu tekste për aktrem... Por ne, se kur të du një punë, nuk më jam rështirë, unë e baj me të dëshirë. Edhe nuk beset që... Edhe beson fuqishëm që do t'ja dalësh, a? Po. Edhe do t'i ndjekësh gjitha këto profesione? Shpresoj që ta bëj aktrimin, sepse moderimin këm fojt me leartëm, ka të regusë më nëshme për një emision të ndërën, po më ka për aktore, kam të shirë shumë e aktorët e që ko shpia, dhe në komunit me kontaktu me Nasirën, dhe shpresoj të kontaktojt dhe t'ja pjesë ati seriali. Vetëm edhe ne kemi një serial kë gjëtë qikushëm këtë në të vënje? Është bashkaloj ku që pëthuaj se me shikime, po ja kalon të gjithve. Edhe kemi super aktorat. Po me gjithat, ku do që është dëshira, pa tjetër që fmit besoj që janë të mirë se ardhë, në? Po, shpresë të që më më realizu që këtë dëshira. A mendon që këto dëshira dush më realizu para se me shku në Gjermani, apo edhe atje mundesh, pse jo me indjekë? Po, gjitha këto pasione që i ke. Ama ma shumë kanë dëshirë këto në Kosovë, se gjithush ma shumë e gjithuajnë dhe ka tjemë mëj me mësu, normal, të dhe jam tu praktiku paka shumë shpesë, të ashtë dhe kohërë dhe momente. Por, menoj që ju këtë, po kur vina janë përshime, kështë, shpresaj. Se jo, me indje, ka ke mësu gjuhën Gjermana? Nuk djedhe shumë, se edhe kështë dyherë, vesh shumë pak në kara me parë së ndërë në Gjermanishe, se të ta tje ka përnu dhe këtë. Një për së të kërëshuar, po pibje shumë pak në shku. Jo, e keni e mësu. Po, na, po, na, nishin, po, që ato që e kina të bligushme, po, po, më nejë ma shumë, po, ata ku mësu. Kur që ka në atje, do me thonë? Po, e di pili anglisht, se atë në anglisht e ta tje flitet, dhe normal, ka i në me shoqinje, me kështu normal që e mësej pak ma shpej Gjermane. Po, është e vërtit, kur që ka në atje, e mësën shumë shpejt. Sot ka marrë mali për babin tashme, po, a jetë u gëzu që po shkan, apo më doke më shumë po mërzit është për Kosovën? Dhe që shkan dëshirë dhe këtë me posë me ndrikë që të ndrë, dhe me thëmë më dhejnë e me kështë. Se po me ndonë që si që ka në atje të shuhën? Edhe atje mundesh me ndjekë? Po, po, zdi, dhe i sa ta mëse gjuhë, në marrë një këtë gjatë, këtë i ti me gjërë me krejtë, dhe gjysh gjokë në shqiptore, kështë që, zdi, edhe jam mirë dhe ka, zdi, emisionet të përzjera. Emocionet të përzjera, është fakt, është e vërtet, edhe po të kuptoj shumë mirë, por me gjithat familja është prioritet, edhe... Familja është të dhe sajë. Edhe ajo është me shumë vlerë se gjithë shka tjetër. Normal, për familje më njerë gjithë shka, dhe... Edhe, po pësoj që edhe babi ka shkuatje për një jetë më të mira? Po, normal, më më cilë më më realizu më të shirat, e qështë. E kështu me ra dhe pse ju në të ardhmen, të bësh me motër ose me vla, apo jo? Po. Kur shkani atje, të përmbushet familja ju, ja? Ja, po. Kanë dëshirë shumë apës një motër dhe një vla, unë e akëm e dusë me emrë me krej, kështu, vetë që me pres në njëtë me ardhë. O, zemra vogël. Si e ke vendosë emrën, apo së dëshirë anë? Janë të dorë bërë dhe risat i marrë në krataj, pas ta ju të regojnë. Pse nuk janë të doshë, këmë t'i dila e mëre shumë të bukër, e nuk janë të doshë për një ditë, kërë kërë të risa të vinë njëtë. A këndo një amër për mua? A më ndimon e këtë aspekt? A një në regull, e këmë gjithë, një. Oke, ma thumë basë emisionet, a? Në regull, së prizë dhe për t'i pëndetet, pra. Në regull, e pse po të mbushën sytë me letë kore përmende që dëshira një vla ose një motër, edhe ti vetë se qenë ke përgadit, tasha? Po, zdi, gjithë kam shumë dëshirë, gjithë si përshamull, më mamin e dojë zësë kratë, për gjithë që nuk më nëshmi të regu mamit, që gjithë që më nëshme mërzit, këto e kam mutërën, dhe vlojnë të ardhme, si përshamull, knoqëra me to, e kam kratë, me thonë edhe mutërën, gjithë me mutër knoqëra, dhe mi do t'isha me to dhe krejtë, nuk e kam problem, dhe shme pas
që ato dëmë këra, dhe që ka bëj. O, zemra vogël, po emocionohesh, e? Pak. Që ka po të bërë mu emocionu? Dhe di që është fakte që me pas një lajë një mëtër, si krajt shëqet e mjës. A të ka mungu shumë deri tash? Po, kam dëshirë shumë dhe me pas edhe jenë të mungu. E ke emocionua dhe marrë, e? Kje ko që zdo ditë edhe ma shumë tash. Kër ishë ma vëgjë nuk e kështë si të problem tash, në dita, dita një kërkon ma shumë. Po pritë mamë se një tarë me kismet, rata do t'i kjetë. Unë në dishka jam përmbush me këtë vojzë, nuk jena, unë edhe burë, nuk e kena ma asë një tërë problem. Në kam përmbush. Po, pëse me kjo prejkë, zakonishë kërkon? Jo, po. Me kërkon? Me prejkë se tash për shëzara krejtë fëmin, një kam vla, kam mutër dhe kësojnë atash atë shumë për mëngojnë. Kur ishë më e bëgjë, lëtë e mas, tash më shumë. Edhe mu me ka një vla dhe një mutër, më pëllëtan që shërre me ta, që shkrejtë të adin knoqet me ta, dhe më pëllëtan edhe mu me pas qashtëm. Po, pëse jo. Po, besoj fuqeshëm që në të ardhmen, prendere do t'a realizojnë këtë dëshira? Jo, po, do t'ja realizojnë. Aty edhe që ka thotë zotim, ndej. Po. Mirë, ti ke pasur edhe një dëshirë tjetër në qofë se s'ka bëj? Po, po. Gjë që s'kemi mundur me t'a realizu? S'ka problem. Cila ka qenë ajo? Me pasë një gitarë, sepse më më pëllqen shumë si instrument, edhe e kam preferume. Edhe pse nuk di një mirama, me kalime në kohës, në malqëkën e përkurse dhe mësuna. Po, e vërtit. Po, pse u emocionove pak, a u preke që thash nuk kemi mundur me ta plecë? Jo. Sinqeresht, tregon në vërtitë, na? Jo, valoj nuk. Nuk je prekë? Jo. Sigurt? Sigurt. Mu, kërëm ke kontaktu, mi keshë nuk të dy dëshira. Po, vështë që dyja i kom pas tjetër, jo. Ke pas dëshirë me botu një liber me poezi dhe ta kesh një gitarë. Po. A e shohim na bashkë një material? Në regull. Edhe pas ta i rikëthejmi këtu me bisede, në? Në regull. Hajde për shohemi bashkë një material. Ndona, qka shikova në atë material? E shikova që lërë ta shku tek ku ka instrumentet, dhe me thonë gitarë, dhe ka marrë një gitarë. E ka marrë, pa thu për kanë e ka marrë? Zdim. A u habite që e shikove? Po. Besoj që ty ta ka marrë atë gitarë. Êshtë mirë, se të qërë më pëllashtë e mësi instrumentet dhe gjo shumë qatë instrumentet, se e kam për zemle. Mirë, mirë të ashtje, edhe këtu në studio, kemi na një surprizë për ty, ishala nuk është e rëndë. Op, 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 op. Po ta dhuraj, që ta hapë është ka. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Rëndona pëshat pak të emocionume. Jam zu shumë. Më pëllqen shumë së të instrument dhe ka me mejtë kujtimi ma i bukur i 2014-ës dhe për jetë kështë e ka me dështë. Në fakt, po emocionova dhe unë shumë Brendona, veç sa së qava kër e shikun bashkat video në përgaditur nga Leorta, mund të hapësh edhe të shikun bashk me gjithë shikuesit, duke ju falenderu shumë From Music Yamaha, brendit. E falenderu shumë që ma ka duru këtë gitarë të bukur. Falenderojmë shumë. Shumë e bukur të ka ka. E falenderojmë shumë Lulzimin që përësën dëshirat e këmijat. Sarë që e kontaktoj, e gjithmonë është i gatshëm me instrumente muzikore, me i gëzu këmijat, me i bo mundur. Shumë e bukur. Këmëtër. Falenderit shumë. Wow, se e bukur. Është në bush studio që edhe këtë. Këthejë nga kamera që ta shikojnë edhe gjithë shikuset. Që kjo është? Si jetë të ndihoj, Brendona? A jetë të përmbajt, pimbon emocionat?
për shumë e bukur edhe më ka pëlqy gjithë pikujt kanë qenë e vogël, kumë për vajzat të kiren dhe më ka pëlqy shumë që me pasë dhe në një. Të pisa mamin se që shpo ndihet? Po ndjena shumë mirë, vajzën peshat ljumëtër dhe ma shumë e ljumëtër jaman. Së e bukur. Ta gëzoj zemër, edhe të uroj shumë suksese, të uroj shumë shëndet në jetë. Faleminderit. Edhe gjithë të mirë. Faleminderit. Sukseset mos të ndalshin, ashtu si që e ambicioze, të vazhdosh rrugën drejt sukseseve në të ardhmen. Faleminderit shumë edhe për ti edhe për qatina e stokët. Për lullëzimit që ma ka. Që po pro Music Yamaha. Faleminderit shumë për instrumenteve muzikore. Êshtë jam shumë e ljumë të me përdi që me më shprejë. Po të shosë e po drivet buza, a? Pak. Unë me këto emocione ka që të bukra, që i kemi për fond, pju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit të. Faleminderit. Ishte knaci që ju pata këto. Faleminderit të vërë shumë, që ma realizove dëshirën të matë më dhe. Faleminderit shumë për plëcimin e dëshirat vojzës dhe jorej suksesë në të armëmen. Ju faleminderit gjithashtu. Atëherë shikus, me këto emocione ka që të bukura nga Brendona, unë ju uroj juve çdo të mirë dhe ju ftoj të ndiqni emisionet e tjera të TVN-je. Deri në takimet tona të ardhshme me emocionet e tjera, ju uroj po ashtu çdo të mirë.